Alex Burelli është shqiptari më i kërkuar në 72 orët e fundit nga policia qipriote, greke dhe ajo shqiptare. 48 vjeçari, dyshohet se është personi që orkestroi atentatin mafioz në Qipro me pasoi 4 të vdekur, ndërsa qëlloi dhe biznesmenin e njohur atje, Fano Kalopsidiotis. Burelli dyshohet se ka ekzekutuar dhe shqiptarin Jani Vogli, i cili po ashtu rezulton se ishte në shoqërinë e Burellit, kur janë afruar tavolinës së biznesmenit, ndaj të cilit qëlluan disa herë me armë, duke vrar atë bashkëshorten dhe një polic. Mësohet se sulmi me armë është përgatitur për gati një muaj, ku dy shqiptarët që kishin marrë përsi për të kryenin ekzekutimin, kanë studiuar me imtësi të gjitha lëvizjet e qipriotit. Mendohet se vrasja e tij është urdhëruar dhe financuar nga njerëz brenda burgut, me të cilët Alex Burelli ka krijuar njohje gjatë kohës kur ka qëndruar vetë në burg. Sipas sistemit TIMS, Burelli rezulton se nuk ka hyrë në Shqipëri, ndërsa për herë të fundit ai ka dalë nga territori shqiptar në muajin maj nëpërmjet Rinasit drejt Stambollit në shoqërinë e Jani Voglit. Ende nuk janë zbardhur motivet e këtij krimi të katërfisht, ndërsa dy shqiptarët, Vogli tashmë i vdekur dhe Burelli në kërkim, dyshohet se janë vrasës me pagesë. Biznesmeni Kalopsidiotis ka qenë prej atentateve disa herë, një ndër ta edhe ndër vitin 2012, ku policia qipriote dyshon se është kryer nga dy shqiptarët. Një ndër pistat e ekzekutimit të Voglit është se e ka vrarë Burelli, pasi ai mbeti i plagosur në skenën e krimit, dhe me ekzekutimin e shokut të tij, ai do t'i mbyllte gojën për të mos treguar vrasjen.